Pas mbydhjes me bujë të basteve sportive në fund të vitit 2018, qeveria ka vendosur të paraqes në kuvend ligjin për rehapjen e tyre në ceremoninë ku deklaroi 7 sportistë shqiptarë që janë shpalosur kampion, kryeministri e përshkroi një fenomen që nuk mund të ndalet. Ky të mbetet një aktivitet informal ku qarkullon edhe shumë parajsëz të kthehet në një aktivitet të formalizuar ku të kenë akses kompanitë e mëdha ndërkombëtare, ku të ketë garanci për lojtarët në të gjitha aspektet, gjë që nuk e kanë sot ata që luajnë, dhe ku, sipas ligjit, të gjitha të ardhurat do t'i shkojnë sportit, do t'i shkojnë kulturës dhe do t'i shkojnë teknologjisë. Fondet që do të mblidhen nga tatimi i këtyre basteve do t'i shpërndajnë sportistëve për këtë qëllim dhe gjithashtu do të krijohet dhe një board. Një strukturë të re e cila do të bëj administrimin ose më saktë mbikëqyrjen e gjithë funksionimit të kësaj industrie të re dhe ndërkohë do të kemi një board kombëtar ku do të jenë pjesëmarrës përfaqësues nga qeveria, kryetari i Komitetit Olimpik, presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit, dhe për të përcaktuar ndarjen e fondeve në mënyrë periodike sipas projekteve dhe sipas nevojave të federatave sportive. Teksa premtojnë mbështetje financiare sportistëve që ka nevojë për shërbime speciale nuk i kursejo edhe batutat ndaj ministres Kushi. Për mua dhe për gjithë ne, se si një njëri që vjen nga akademia dhe që vetë nuk ka shfaqur asnjëherë cilësi sportive, të jetë kaq e përkushtuar, por edhe kaq e angazhuar konkretisht për sportin.